Kuptohet që me këto ne kemi filluar ndërtimin e një shtrese të mesme, e cila fillon të jetë e pavarur financiarisht, dhe pavarësia financiare është themeli i mendjes pavarur, është themeli i stabilitetit shoqëror, është themeli i demokracisë. Është e kundërta që ka ndodhur këto 8 vite. Taksat janë rritur jo thjesht për t'ju marrë lekët nga xhepat shqiptare, por për t'i varfruar, se kur je i varfër se ngren dot kokën, kur je i uritur s'mendon dot për demokracinë, s'mendon dot për drejtat. Është një instrument tinzar, njësoj si ai që përdorte diktatura për t'i ulur në gjunjë shqiptarët. Prandaj ka vendosur edhe taksën progresive shtresës mesme. Se janë të parët që kanë vështrimin kritik, kanë mendimin kritik dhe janë rrezik për çdo autokrat, për çdo diktaturë. Intelektualët, mjekët, profesionistët, njerëz të artit, kulturës, sipërmarrja, duke qenë pavarur financiarisht, nuk ja ka frikën shtetit. Dhe ky shtet që ka ndërtuar Edi Rama, është ndërtuar mbi frikën. Prandaj është domosdoshmëri ta shembim me 25 prill frikën dhe të votojmë për ndryshimin. Përshëndetje zoti Basha, quhem Gjoana, jam studente në master shkencor, këtë vit përfundoj studimet në Fakultetin e Shkencave të Natyrës dhe një ndër shumë problematika që ne të rinjt, unë personalisht si studente kam hasë ndër vite, por ajo më kryesorja është pikërisht punësimi ne të rinjve, pse jo në zonën ku ne aktualisht jena. Vavdesi ka institucionet që shumë mirë çdo i ri që është diplomu ose që është në prag të diplomimit mundet shumë mirë më punësu. Dhe ajo që do të kisha kërku për ju zoti Basha është pikërisht di planin konkret që ke për ne të rinjt lidhje me punësimin. Diçka konkrete dhe jo vetëm në parime. Falenderoj. Industria e teknologjisë informacionit është shumë konkrete. Dhe ne jemi të vetmit që s'kemi përfituar. Të jemi edhe më konkret. Serbia ka përfituar 40.000 vende pune. 40.000 të rinj dhe të reja serbe paguen me ato shifra që ju përmenda. 1.500, 1.800, 2.000 euro në fushën e teknologjisë informacionit. Në fushën e industrisë automotive. Mund të jep dhe më konkret dhe t'ju jap emrat e korporatave që i kanë punësuar, sepse jam kontakt me drejtuesit e tyre. Gjerman, Amerikan, Britanik, Italian. Mora shembullin e teknologjisë informacionit, po marr shembullin e turizmit. Konferenca ku ishte e ftuar dhe komisionerja dhe ku u lëshuan ato akuza se po ndërhyen punë të brendshme ishte organizuar nga universiteti apo shkolla më e vjetër në Austri në fushën e industrisë turizmit. Ne na kanë ofruar qindra bursa falas për student shqiptar. Sigurisht, momentin që ka një qeveri të besueshme, momentin që në Shqipëri vjen ndryshimi. Pra bëhet fjalë për diçka konkrete e cila do të mundsoj trajnimin në fushën e industrisë turizmit, që është një fushë me një potencial jashtëzakonisht madh. Ky licenc ka pse të jetë bosh. Nuk ka pse të ketë vetëm një lokal. Edhe lokali sa herë që kam ardhur ka qenë pothuajse bosh. Nuk ka pse sezoni turistik të jetë 2 muaj dhe vetëm në Bregdet. Por që e gjitha kjo të ndryshoj, bukurinë na e ka dhënë Zoti. Duhet që ne të bëjmë punën që na takon, dhe që bëjmë punën që na takon, që nga ndërtimi, konceptimi i faciliteteve turistike, administrimi i tyre, kultura e shërbimit, financimi e gjithçka tjetër, duhet të trajnojmë personelin e duhur. Duhet të sigurohemi që sezoni turistik të zjas të paktën aq sa zgjat në vendet fqinje. Pra mora 2 fusha konkrete, ku Shqipëria ka potenciale të jashtëzakonshme të shfrytzuara pothuajse zero, nuk po them zero, pothuajse zero. Ka ikur koha kur vinin korporatat dhe thonin atë investojmë ne. Jo, duhet shkoj kryeministri, ti kapi për mëngë, ti thot hajde në Shqipëri, hapi këtu vendet e punës. Mos mi hap Maqedoni, mos mi hap Malzi, hapi këtu, se unë do t'jap benefite. Unë nuk do t'a jap naftën më të shtrenjtë në botë, po do t'a jap me kosto të përballueshme. Energjinë do ta kesh po kështu të përballueshme. Do të kesh një sistem fiskal i cili do të nxjisë marrësh të rinj punë. More 1.000 të rinj punë, do t'jap 5 vjet çlirim nga taksat. More 2.000 të rinj punë, do t'jap 10 vjet çlirim nga taksat. Po flas më konkretisht për pjesë të programit ton. Absolutisht kështu kanë ecur këto vende. Prandaj atje ka 40.000 vende punë të reja, ndërsa këtu ikin 40.000 të rinj çdo muaj nga Shqipëria.
Ky është ndryshimi. Sepse atje qeveria mendon për ekonominë e vendit, mendon për qytetarët e vet dhe ky kryeminist dhe kjo qeveri ka menduar vetëm për veten e vet. E kemi përgatitjen, e kemi planin. Është plan, nuk është libër premtimesh. Është punuar seriozisht me ekspertë tanë dhe të huaj. Ka marrë kohë gjatë. Po mos harroni, në një vend normal, siç duam ta bëjmë Shqipërinë normale, roli im dhe ekipi tim është të përcaktojmë rrugën. Ku do të hecet? Për ekonominë, për shëndetësinë, për arsimin, për bujqësinë, për pensionet, për ndihmën ekonomike. Po vendimarrjen e keni ju. Përgjegjësinë e ndryshimit e kanë shqiptarët. Është vota ajo që sjell ndryshimin me 25 prill. Dhe në fundit me 25 prill zgjidhja është fare e thjeshtë. Ajo vjen përmes zgjedhjes. Dhe zgjedhja s'ka qenë kurrë më e qartë. Doni edhe 4 vite tjera si këto 8 vite. Doni edhe 4 vite tjera, se dështaku prapo troket, thot I dua edhe 4 vite tjera. Në qoftë se jo, atëherë përplaseni deri në fytyrë, votoni për ndryshimin, votoni për Partinë Demokratike, votoni për programin ton, votoni për ekipin ton dhe unë zotojmë para jush se do t'ju përkthejmë në punë, do t'ju përkthejmë në përkushtim ndaj jush dhe do t'ju përkthejmë me vepra konkrete në çdo fushë të jetës. Mos harroni, 25 prilli nuk bëhet as për mua, as për Zefin mikun tim, as për Elidonin, bëhet për ju, kështu që shkoni të gjithë kutit e votimit, votoni numrin 9, votoni Partinë Demokratike, votoni ndryshimin, që të fitoni ju, familjet tuaja dhe mbar Shqipëria. Faleminderit, Zoti ju bekoft. Ndoqëm këtë takim të kryetarit të Partisë Demokratike, zotit Basha, në vaun e Dejës, një takim elektoral ky që ndoqët drejt për drejt, ndërsa tani do të ndrojmë temë, do të kalojmë në të tjera informacione, do të flasim për